Eksperti kriminalistikës Servin Karamuçi i ftuar në diell ndryshe nga sa i mësuar ta shohim ditën e djeshme, nuk foli për krimin dhe grupet organizuara, po për një film të ri. Karamuçi zbuloi se ka marrë ftesë për të qenë pjesë e një filmi aksion nga Bora dhe Donaldi, por tha se e kishte refuzuar. Kam përshtypjen se Bora do të përfshihet në një film tjetër që do të jetë aksion. Më thiri partneri i saj dhe më tha: "Profesor, do na duash për skena." Refuzova të jem pjesë e filmit, një instruktor dhe këshilltar për ca skena që do të realizohen në film, dhe Bora do të dalë një figure jashtëzakonshme, tregoi ai.